Kryeministrin e detyr një herë është kandidat për kryeministër i koalicionit AAK-PSD Ramush Haradinaj, në debatin folhapur tha se dialogun me Serbin nuk ja kishte lënë në dorë presidentit Hashim Thaçi, por e ka kthyer në një tavolinë serioz dhe të bisedimeve. Nuk ja kom lënë në dorë presidentit, po ja kom hek pi dorë presidentit, por nuk ja kom hek duke shku me e marë unë atë dialog që ka qenë jo pare morë, po duke qetërsu ata, pa duke hek prej, në total prej e peshës vetë, dhe duke e bartë në një tavolin tjetër, pra kem hek prej një dialogu të dyve të mbyllura, të takimeve të mshefta, të agendave jo transparente, për popujt në fjalë, qoftë për Kosovën, qoftë për Serbinë ose për rajonin, me rreziqe për lëvizjet kufive e ndarjes Kosovës, edhe kemi kthyer në një tavolinë serioze të dy udhëheqësve më të lartë evropian, në këtë rast kancelarës Merkel dhe presidenti Macron. Haradina i tha se bashkësia ndërkombëtare duhet të kërkojë nga Serbia që mos ta pengojë Kosovën në arenën ndërkombëtare e pastaj të kërkojë nga Kosova heqjen e taksës. Nëse bashkësia ndërkombëtare vërtet do të ndryshojë raportet në Ballkan, ajo është veprimi i fortë që duhet më korrigju. Do në shkumë i thonë Serbis, voto Kosovën Interfal. E tjerve. Pastaj më ardhi thonë Kosovës, apo e hekni taksën, pas muin me na thonë ne, suspendona ose hekni ose kthejnë në dialog. Me këta nuk po thamë që këtë buë mandatë Interpolit e suspendojnë, se na kemë nevojë me na njohë Serbia. Kreu i AAK-s Ramush Haradinaj pret që deri në Krishtlindje të ketë një lajm për liberalizimin e vizave. Tani jemi te Këshilli i Ministrëve. Edhe është e mujtë me hinë në dite pas një nëntorit, nuk beshoj para një nëntorit, e është opcionale, është pra opcionale, edhe me marrë lajmin e mirë para Krishtlindjeve Kosova. Ndërsa se e përket kundërshtarve të ti politik, Haradina i tha se edhe të bëhen të gjithë së bashku, nuk mund të arrinë as 30% të punës të ti. Zëri Kurti s'ka pas as një herë përvoja menageriale, ekzekutive, zbatuse, nuk e dim që një herë njetë ka zhvillu një aktivitet menageriale ose zbatus të një natyre të caktume. Shohim edhe zonin Osmani, nuk t'i ka rastish me pas përgjithsi caktume, ekzekutive, zbatuse, menagjuse, me operu në situatat caktume, qëfar e kërkon qeverisja një vendi si është Kosova. Me zotin Veseli kom punu nga të nuk menaj që është shumë i fokusume dhe ka qatë pa që drushmerin që i ka ndohë në rastet caktume në momente kritike, nuk kanë shanë shta me në afru të azom të 30% që i punës time, kur një anë i pejtyne të treve. Nështë të vot tretë bashkë, 30% punës të emes mu e bëjnë. Kandidati për kryeministër i koalicionit AAK-PSD Ramush Haradinaj tha se nëse merr besimin e qytetarëve, prioritetet do ta ketë zhvillimin ekonomik dhe fuqizimin e sektorit privat.